vërtet i nderuar që jeni gjithë këtu sot, por nuk mund të kisha kërkuar ndihmë më të vyer për të dhënë atë që quhet laudato, fjalimi zyrtar i nderimit edhe i respektit, sesa kryeministri ynë Edi Rama, të cilën dua ta ftoj për të shprehur laudaton edhe fjalën e nderimit. Vetëm Adi Ahmedi mund të më kënte këtu sot. Kam hedhur disa fjalë në letër, sepse duke pasur parasysh që zakonisht unë nuk flas shkurt, por duke pasur parasysh edhe se për kë duhet flas sot, isha shumë frikë se mund t'ju mbaja me orë të tëra për figurën, personalitetin dhe karakterin e Ali Ahmedit. Shumë i nderuar dhe i dashur kryetar Ali Ahmeti, e nderuar zonjë, të nderuar miq dhe të ftuar, sot Tirana nderon një shqiptar ndër më të mirët e historisë sonë kombëtare. Një histori e shkruar me stërmundime të jashtëzakonshme, jo vetëm për shkak të fuqive të mëdha, për cilat dikur Shqipëria ishte një shprehje e bezdisshme gjeografike, as vetëm për shkak fqinjësh më të fuqishëm, të cilët deri jo shumë dekada më parë e shihnin shqiptarin si atavizëm të padurueshëm historik në trevat dhe trojet e këtij rajoni provincial mes lindjes dhe perëndimit, po edhe për shkak shqiptarësh të këqij, të cilët armët e luftës dhe diplomacisë i përdornin si rallkush kundër njëri tjetrit, pa pasur asnjëherë gajlen më të vogël që mes njëri tjetrit dhe të huajt të zgjidhin të huajin. Nuk besoj se një tjetër kombë në Ballkan e ka vuajtur më shumë se sa shqiptarët për çajin mes veti, dhe ma ha mendja se mbi askënd tjetër në këtë lagje grindjesh, luftrash dhe pravëmbetje historike në mes të Europës, nuk kanë funksionuar më shumë sundimi përmes përçarjes. Çka u ka bërë të huajve gjithë më të lehtë se sa gjetë që ta pengojnë subjektivitetin tonë kombëtar të formësohet shtetërisht dhe të afirmohet botërisht, kudo ku shqiptarët jetojnë, në nënflamurin e Republikës Shqipërisë, të Republikës Kosovës, apo të republikave tjera të rajonit, qofshin popullsi shtetë përbërse si në Maqedoninë e Veriut, qofshin minoritete etnike si në shtetet tjera. Ali Ahmeti është një shqiptar ndër më të mirët, i cili vitën parë ju ngjit maleve të rezistencës për liri dhe për drejtat barabarta, kushtetuese të vëllezërve dhe motrave tona në shtetin fqinjë të Maqedonisë së Veriut, por me armët luftarake të asaj rezistence, nuk kërkoi as gjakderdhje etnike,